Një përshëndetje nderuar shikues në edicionin e mesditës këtu në Top Channel. Me vendim të kryesisë së Partisë Socialiste shkrihet struktura drejtuese e këtij subjekti politik në Shkodër. Gjatë mbledhjes së kryesisë së partisë në këtë qytet u zhvilluan debate të ashpra si pasojë e situatës krijuar nga ngjarjet që ndodhen pas zgjedhjeve lokale të qershorit. Ne do të lidhemi tani me qytetin e Shkodrës, ku është gazetari Klodian Zhivani, i cili do të na japë më shumë detaje. Përshëndetje Klodian, çfarë po ndodh me Partinë Socialiste në Shkodër? Përshëndetje Ardi, atëherë Partia Socialiste e Shkodrës ka zhvilluar takimin e radhës me të gjitha anëtarët dhe strukturat e kësaj partie, ku i pranishëm ka qenë edhe koordinatori i Partisë Socialiste zoti Arben Plumbi. Një takim i zhvilluar me socialistëve ku nuk munguan as debatet, ndërsa u diskutua për shumë tema lidhur me qytetin e Shkodrës dhe ndoshta me të gjithë qarku. Në përfundim, koordinatori zoti Plumbi dha edhe lajmin e shkrirjes të gjitha strukturave të Partisë Socialiste. Ky një vendim i kryesisë së Partisë Socialiste. Arsyet sipas tij janë fakti se Partia Socialiste e Shkodrës nuk ka një drejtues, në ndryshim nga gjitha rrethet e tjera, Partia Socialiste e Shkodrës nuk ka një drejtues. Në dalja i foli edhe për vjeshmërinë se si do të drejtohet Bashkia e Shkodrës në vijim, por edhe kishte një ftesë edhe për zotin Basha për t'u bashkuar reformën zgjedhore. Unë juftoj të ndjekim pra edhe intervistën edhe nga zoti Plumbi. Riorganizimet në mënyrë krejtësisht natyrale që shoqërojnë edhe me çik debate për këtë punë bëhen. Po tjetë se gjërat kishin vajtur vaj, nuk kishim pse të bënim një riorganizim. Dhe tematika e kësaj mbledhjeje sot kishte të bënte pikërisht me riorganizimin e strukturave të Partisë Socialiste në të gjithë Bashkinë e Shkodrës. Ju e dini që partia në të gjithë Shqipërinë është në një proces votimesh, zgjedhjesh. Dhe ne në 16 nëntor kemi procesin e votimeve me një antar një vot për të zgjedhur delegat të Kongresit, do kemi në fund të janarit. Pikërisht qëllimi të kësaj i shërbente edhe mbledhja e sotme me grupin e koordinatorëve dhe me stafet e tyre përkatëse, të cilët po bëjmë punën e riorganizimit të strukturave socialiste, pra të organizatave socialiste në të gjithë Bashkinë e Shkodrës. Ndërkohë, Selia Rozë në Shkodër nuk e ka një kryetar, do të jetë pjesë e agjendës. Po. Atëherë, pikërisht sepse me vendim të kryesisë Partisë Socialiste është shkrirë struktura drejtuese e partisë në Shkodër. Ky grup që neve kishim sot zëvendëson pikërisht mungesën e atyre strukturave drejtuese të partisë për të menaxhuar dhe koordinuar procesin e zgjedhjeve në Partinë Socialiste. Në të gjitha bashkitë e tjera të vendit këtë proces e menaxhon kryetari i Partisë së Bashkisë bashkë me Asamblenë Socialiste. Në Shkodër, meqense nuk i kemi këto struktura sot, kemi këtë grup nismëtar, koordinatorësh dhe stafet që ata kanë zgjedhur pikërisht për të koordinuar të gjithë kalendarin e zgjedhjeve në Partinë Socialiste për fshirë dhe atë të Bashkisë Shkodrës. E zotit Plumbi, sa pritet që të zgjasë ky proces në fakt që të zvendësohen strukturat e Partisë Socialiste tashmë të shkrira? Po, atëherë ky vendim i drejtuesve socialist duket sikur është marrë për të krijuar atyre më shumë kohë për të menduar për të ardhmen e Partisë Socialiste në Shkodër. Duhet kujtojmë se në mbledhjen e zhvilluar u shprehen shumë pakënaqësi, madje kishte debate të forta nga ana e socialistëve për shumë pakënaqësi. Një ndërto ishte edhe mungesa e punësimeve në Shkodër, mungesa e disa drejtuesve në disa drejtori, ndërkaq ka shumë pakënaqësi, vijojnë të kenë pakënaqësi për shkak se në drejtoritë e Shkodrës merrohen individ nga qytetet e tjera. Si duket, ky vendim pra e marrë nga Partia Socialiste është për t'i dhënë kohë atyre që të mendojnë për gjitha këto pakënaqësi dhe në vijim të japin kohë vetes për të menduar se cilë do të jenë kandidaturat e mundshme për të drejtuar Partinë Socialiste të Shkodrës, por edhe për të krijuar të gjitha strukturat me radhë. Klodian Zhivani, falenderoj për këto informacionet drejt për drejta për shkrirjen e strukturës PS-s në Shkodër dhe nga ky qytet kthehemi në Tiranë. 22 deputet kërkojnë që 21 janari 1920, dita e Kongresit të Lushnjës, të shpallet fest kombëtare. Ky propozim u diskutua në Komisionin e Ligjeve. Lidhemi me kryesinë e kuvendit ku është gazetari ynë i politikës Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, çfarë u vendos në Komisionin e Ligjeve sot? Ardi Mirdita ka qenë nën kryetari i kuvendit Muslim Urrizja, i cili ka mbrojtur idenë se 20 janari, pra Kongresi i Lushnjës duhet të jetë fest kombëtare. Zoti Murrizi tha se pikërisht për këtë çështje janë mbledhur dhe 12.000 firma nga qytetarët e Lushnjës. Sipas tij, kjo ngjarje historike duhet të jepet merita që takon.
Relator i këtij projektligji për ta kthyer 21 janari në festë kombëtare ishte deputeti socialist Alket Hyseni. Ai u pajtua me faktin që kjo është një datë e rëndësishme në historinë e Shqipërisë, por tha se nëse do të vendoset si festë kombëtare, atëherë do të ketë një kosto të madhe financiare, pasi si administrata shtetërore ashtu dhe punonjësit të cilët shërbejnë në sektorin privat do duhet të bëjnë pushim. Pra ka një kosto financiare, tha zoti Hyseni. Sipas tij, Shqipëria ka 14 festa kombëtare, më shumë se çdo vend në rajon, dhe nëse i shtohet dhe kjo fest, pra bëhet në total 15 festa kombëtare dhe e gjitha kjo rëndon në buxhetin e shtetit, tha deputeti Hyseni. Ndërkohë ka patur edhe një debat të fortë mes deputetit Ali Madhi dhe deputetëve socialist, kur ai tha se Partia Socialiste është vijuese e partisë kriminale të punës. Megjithatë, ardhi edhe deputeti socialist i Lushnjës, Bashkim Fino, tha se nuk mund ta miksosh një ngjarje të tillë historike me problemet financiare. Jam kundër argumentit financiar, u shpreh deputeti Fino. Ai kërkoi që diskutimet të shtyhen pasi nevojitet një relacion i plot historiko-politik. Dhe pikërisht ky propozim i deputetit Bashkim Fino është pranuar nga kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsim Manja dhe pas një jave ky projekt ligj për ta kthyer 21 janari në festë kombëtare do të vijë përsëri në komision për të diskutuar. Muhamet Veliu, drejt për drejt nga kryesia e Kuvendit në Tiranë, falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Sot përfundon afati për zgjedhur dosjet që do t'i kalojnë për hetim prokurorisë speciale. SPAK, pjesa më e madhe e tyre do t'jenë nga krimet e rënda, të cilat aktualisht ka në dorë 1500 çështje dhe 900 prej tyre janë hetime pasurore. Nisur nga objekti i punës që i përcakton ligji prokurorisë speciale, SPAK do të hetojë dosjet e grupeve kriminale dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Këto dosje në fakt do t'jenë vetëm fillimi. Anila Hoxha. Edvin Kondili së bashku me 3 prokuror të tjerë të krimeve të rënda që do të shkrihet, nuk do t'i lësh zyrat si kolegët e tjerë të kësaj prokurorie. Ndryshe nga Kondili, që është njëri nga prokurorët e ardhshëm të SPAK, SPAK-u 10 prokuror të tjerë të krimeve të rënda. Nëse e kalojnë vetingun, do t'u thonë lamtumir këtyre ambienteve dhe do të presin emërimin në prokurori të zakonshme. Për ata që nuk do t'jenë më prokuror të krimeve të rënda, edhe intensiteti i hetimeve nuk është më i njëjtë. Gjendem në prokurorim për krimet e rënda, ambientet dhe zyrat e të cilës pritet të kalojnë në dispozicion të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK. Prokuroria për krimet e rënda pritet të shkrihet së shpejti, ndërsa deri më tani, nga një evidentim i dosjeve që gjenden në hetim, për shkak se duhet parë se cilat prej tyre do t'i kalojnë SPAK-ut, rezulton se prokurorët e krimeve të rënda kanë në hetim 1500 çështje, prej të cilave kryesorin çështjet e hetimeve pasurore në shifrën e 900 dosjeve. Shifra është nxjerrë në vazhdon e parapërgatitjeve që po bëjnë institucionet e detyruara nga ligji, ndërsa një grup po kryen analizimin e të gjitha dosjeve në të gjitha prokurorit në rrethe. Deri në datën 31 tetor, sipas një burimi jo zyrtar, i është lënë afat prokurorive në rrethe dhe prokurorisë së krimeve të rënda, që të përgatisin relacionin, ku do të raportohet se sa prej këtyre çështjeve kalojnë nga rrethet në SPAK, në të cilat më të rëndësishmet janë ato të hetimit të korrupsionit. E njëjta gjë do të ndodhe edhe me krimet e rënda që do të shpallë moskompetencën dhe do delegojnë në rrethe dosje për veprat e gjobvënies, terrorizmit dhe krimit në familje. Njëkohësisht, Garda e Republikës po kryen përzgjedhjen e atyre që do të jenë bodyguardët e prokurorëve të SPAK, ndërsa qeveria ka hapur kuletën dhe ka akorduar 1.2 milion euro për prokurorinë e posaçme SPAK. Megjithatë, SPAK që shpresohet të hetojë korrupsionin në nivele të larta, deri më tani ka 8 emra prokurorësh, ndërsa pragu minimal duhet të jetë sipas kushtetutës me 10 antar. 4 të tjerë presin vetingun, kurse njëri prej tyre u shkarkua. Këshilli i lartë i prokurorisë ka deklaruar shpesh gjatë këtij viti afate për ngritjen e SPAK-ut dhe së fundmi ka lënë si ca kohor muajin nëntor. Nga ana tjetër, amerikanët vazhdojnë këmbguljen dhe mbështetjen, ku edhe në takime për institucione të tjera të drejtësisë,
Spaku është kryefjala e tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin punën e institucioneve të reja të drejtësisë. E njëjta mbështetje do të jetë edhe për SPAK, strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Pas ngritjes së të gjithë institucioneve, përmes bashkëpunimit të tyre, qytetarët shqiptar do të kenë akses të vërtet në drejtësi. Oficerët e sigurisë në shkolla janë vendosur në 150 institucionet arsimit mesëm në gjithë vendin. Por si po funksionon ky projekt pilot dhe sa efektiv është prania e një oficeri në shkollë? Gazetarja Juli Ristani na sjell kronikën vazhdim. Për të siguruar mbarvajtjen e procesit mësimor, në 150 shkolla po zbatohet prej 2 vjetësh projekti Shkolla të Sigurta. Ky projekt konsiston në caktimin e një oficeri sigurie në shkollë, I cili është jo vetëm mik I nxënësve, por edhe një hallkë e rëndësishme për mbarvajtjen e procesit mësimor. Në fillim donim pakoj që të ambientoheshim, se ishte kështu si diçka e re, një person shtesë na dukej më shumë sikur për na survejonte, sikur ishte vetëm për të na survejuar ne. Po që faktikisht është ndim goxha e madhe, sepse përveç se për sigurinë në mjediset e shkollës, ajo rri dhe mjediset rreth shkollës, po ndonjëherë kemi edhe kështu një si person tjetër për të folur, nëse kemi ndonjë problem. Është kudo e pranishme dhe është gjithmonë për të na vëzhguar në rast se dalim nga rruga duhur. Më përpara shihe nxënësit që vinin pa uniforma, që përdorin lëndë narkotike në rreth ambienteve të shkollës, por edhe brenda shkollës, njerëz që rinin me celular edhe brenda orës së mësimit, thyrje rregullisë të sigurisë të tjerë. Tani është më mirë, me thënë të drejtën. E ka marrë seriozisht punën, nuk është se është aty thjesht për të plotësuar disa dokumenta me shkrim dhe aq mbaroi. Fillimisht ndjeja paragjykime, duke qenë se oficerin e sigurisë nuk e shihnin si një figurë për t'i mbrojtur ata, por mund të themi si një figurë shumë strikte, shumë rigoroze dhe shumë të ashpër. Si gardian mund të themi, por me kalimin e kohës kemi arritur ta zbusim këtë fenomen, i kemi bërë nxënësit të kuptojnë që figura e oficerit sigurisë është për sigurinë e tyre dhe ata të vinë tashmë të bëhen palë me ne. Oficeri sigurisë është gjëja më pozitive dhe më e përshëndetur dhe më e përkrahur nga gjithë komuniteti prindërve dhe I nxënësve njëkohësisht. Puna e tij nuk zëvendëson as pak punën e mësuesit kujdestar ose punën e drejtorit shkollës, por është mbështetëse për ta. Jemi mësuar edhe kur na flet gjesi e marrim për të mirë qenë, jo sa për të kaluar rradhën. Për mua kjo do të thotë një arritje duke krijuar këtë sigurinë të nxënësit dhe ka shumë nxënës sa janë në Sami Frashëm, më themi 1500 nxënës, dhe duke krijuar besimin e tyre, duke e marrë këtë, për mua është vërtet një arritje dhe I falenderoj shumë. Porti peshkatarëve në Vlorë nuk ka kushte, peshkatarët vendas janë të lodhur së kërkuari një mol të rregulluar apo drita dhe ujë, ndërsa peshkatarët e huaj thonë se port më të keq nuk kanë parë asgjë kundi. Triporti ose porti I anijeve të peshkimit në Vlorë vazhdon të mbetet pa investime. Peshkatarët dhe pronarët e anijeve të peshkimit thonë se dhe remontin e kryej në kushte jo normale në mungesë të një kantieri. Çmimi I naftës sërish po bëhet problem për këta peshkatarë. Sipas tyre ka disa ditë që një kompani private që e ka marrë me koncesion furnizimin e ka rritur çmimin. Pjesir po heqim, për zotin sa po vuajmë, një zot e merr vesh. Asnjë ndihmë është ti. Shqyrë që kemi pasur këtu me zanin, që na kanë ndihmuar me këto gjëra që ka pas mundësi. Do të thotë që bankina me vjet siç e diskutuan edhe pak më parë, shkuar një jetë mbytur. Kupton shërbime nuk ka. Nuk janë për vingje për këto. Duhet vemi të zëmradhën pa shalimam. Kupton që me imja që ka probleme për ujin që fut duhet pres radhën kur të vijë radhë. Tani që janë të mbytura asnjëri nuk interesohet, asnjë rrugë deri te kokë e molit, nëse shikon ke vajtur ande, një rrugë, një asfalt, një gjë. Lekat merren, taksat merren. Sipas peshkatarëve, porti I peshkimit në Vlorë nuk ka ngjashmëri me të tjerët, e as me Durrësin apo Shëngjinin. Ka dhe peshkatar të huaj, siç është një turk, I cili shprehet se këto kushte nuk I ka parë në asnjë port ku ka punuar më herët. Porti Vlora për mua nuk është mirë, është do një organizacion një pastrimi. Normalisht këtu ka venda, shesh, për ngrihet anjet, po nuk ka sistem. Do një sistem, një marina, e një rregullimi, një ujë, drita. Në portin e peshkimit në Vlorë operojnë rreth 80 anije peshkimi. Bliça e Beratit njihet për kultivimin e ullirit kokërmadh, por këtë vit fermerët thonë se nuk do të ketë vaj pasi prodhimi u dëmtua nga moti, por edhe nga mungesa e subvencioneve. Ulliri I Beratit ose ulliri kokërmadhi, tavolinës është më I kërkuari në vend dhe jo vetëm.
Këtë vit prodhimi i ullirit është shumë i ulët në rang qarku, ndërsa në fshatin Bilq pothuajse nuk ka pasur fare prodhim. Fermerët e zonës së Bilqës tregojnë se faktor kryesor ka qenë klima jo e favorshme për prodhimin. Fermeri Hasbiguri shprehet se çdo vit ka patur mjaftueshëm për vete si dhe për të tregtuar, ndërsa si vjet nuk plotson as konsumin për familjen e tij. Unë kam rreth 300 rrugë. Dhe si vjet nuk mora asnjë kokër. Një nga shkaqet kryesore. Mendoj unë është satësira e muajit. Behar nga muaj qershor deri muaj tetor në dorë, pothuajse edhe vjeshtët. Fermeri Bujar Sina, njëkohësisht dhe biznesmen, shprehet se është drejt falimentimit. Prodhimi shumë i pakët i ullirit ka bërë që të ketë edhe rënje në prodhimin e vajit. Jemi drejt falimentimit, drejt mbylljes së fabrikës për të cilën shpenzimet janë shumë të mëdha. Pothuajse të gjithë kemi marrë kredi, shprehet ai. Gjithë zona jonë nuk ka bërë ullim si vjet. Punoj me sa për mos janë në 3 ditë. Janë në 3 ditë, 2-3 ditë. Mbledhim kështu nga pak dhe bëjmë vaj. Kjo është pasojë e thasisë madhe. Shërbimi është bën 1-1, ju është edhe prej është punuar nga dishmëri çdo gjë, por si vjet nuk pa prodhim. Nuk ka as për vaj, jo për të shitur. Nga fermerët mësohet se disa vite më parë për këtë zonë nisi ndërtimi një kanali, por që nuk u vu asnjëherë në shfrytëzim në dobi të fermerëve. Në Gjirokastër këtë vit u rrit numri i turistëve që vizituan monumentet, por bashkë me frekuentimin shtohet edhe emergjenca e zgjidhjes problemeve si informaliteti ekonomik dhe komentet negative që lën turistët për shkak të ndotjes. Në Gjirokastër, sezoni turistik i këtij viti regjistroi në statistikat lokale gati 140.000 vizitorë të huaj dhe vendas, çka tregon se trendi atyre që vizituan monumentet ka ardhur në rritje. Në një takim që analizoi rezultatet dhe problemet e sezonit turistik, u tërhoq vëmendja për numrin e lartë të bujtinave dhe njësive të tjera në funksion të turizmit që gjenden jashtë sistemit fiskal dhe operojnë në informalitet. Kreu i Domës së Tregtisë dhe Industrisë, Maksim Hoxha, tha se kjo kategori po kryen konkurrencë të pandershme kundrejt taksapaguesve të rregullt në tregun e turizmit. Kaluam një sezon turistik me peripetësit që dihet tashmë për investimin që u bën në zonë muzeale me kaldrëmë dhe këto. Tani lind një detyrë shumë e madhe nga qeverisja vendore të merren masat se si do bëhet kalimi, si do jenë ka dhe kalimit të mjeteve, parkimet, mbasi dihet që Gjirokastra është specifike në këtë fushë. Çështja që preku dhe u bë pjesë e komenteve negative të vizitorëve këtë vit ishte sërish ndotja sidomos në zonat rurale. Specialisti i drejtorisë së monumenteve ngre problemin e mungesës së kapaciteteve të bashkive për të zgjidhur problemin. Ishte një grup i huaj që kishte në kalau mahit, të tha me krau për balë është një lanshyt, Ndërsa prefekti i Qarkut Astrit Aliaj tërhoqi vëmendjen edhe për nevojën për informacion mbi problematikat që duhet të përcjellë sektori i turizmit. Do drejtja vëmendje që Bashkia Tropulli dhe Malje nuk kanë krijuar një zyrë turistike me qëllim mbledhjen dhe dhënien e informacionit për lëvizjen e numrit të turistëve. Padyshim që këto bashki janë të pasur me asete turistike dhe monumente kulturore, parqe natyrore, monumente fetare si kisha, manastire e tjera. Në të gjithë qarkun e Gjirokastrës numërohen gjithsej rreth 4700 biznese. Gjatë vitit të fundit u regjistrua në platformën e Booking mbi 170 bujtina të reja, shumica e të cilave ende nuk janë regjistruar. Rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve në Kosovë nuk pritet të dalin deri në dhjetor. Kryetaria e KQZ-s Valdete Daka thotë se kjo vonesë ndodh për shkak të ankesave të subjekteve politike. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, Valdete Daka, theksoi se certifikimi i zgjedhjeve të 6 tetorit mund të zgjasë deri në muajin dhjetor. Daka tha për RTK-n se kjo vonesë mund të ndodhë për shkak të ankesave të subjekteve politike dhe të kandidatëve. Nuk mund të bëj parashikime, nuk mund të them fundi i nëntorit apo fillimi i dhjetorit, nëse ka ankesa me shumë gjasë do të shkohet prapë në rinumrim. Mund të them që kjo formë ankesave duhet të rregullohet si në vendet e tjera, sepse në të vërtetë kjo stërzgjatje është e lodhshme, ka thënë ajo. Daka theksoi gjithashtu se mund të ketë edhe rinumrim të përgjithshëm të votave, pasi ka ankesa nga partitë politike dhe kandidatët për deputet. Sa ka Gjykata Supreme ka miratuar ankesën e lëvizjes vetëvendosje për numrimin e më shumë se 4600 fletëve të votimit të zgjedhësve jashtë Kosovës. Me këtë vendim u anullua ai i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, i cili e kishte refuzuar si të pa bazë ankesën e lëvizjes vetëvendosje për numrim.
Ambasadori francez në Serbi shpjegon disa koncepte të shtetit të tij për pengesën që ju bën nga Parisi hapjes së negociatave me SBS, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ambasadori i Francës në Serbi, Jean-Louis Falconi, shkroi në Twitter se vendi i tij nuk po synon një veto apo një lloj partneriteti të privilegjuar, por mbështet anëtarësimin e plotë të Serbisë dhe Ballkanit Perëndimor në BE. Ajo që Franca e propozoi Këshillit të Bashkimit Evropian ishte një ide e modernizimit të procesit të pranimit, i cili do të mundsonte që vendet kandidate, të cilat i kanë përmbushur kriteret në fusha të caktuara, të fillojnë dhe të shfrytëzojnë përfitimet e tyre në vend që të presin fundin e procesit, pa deklaruar ai në një intervistë për Fone 2 ditë më parë. Falconi shpjegoi se procesi aktual i pranimit të ngadalt duhet të bëhet më i shpejt, më përparimtar, por edhe i kthyeshëm. Sipas tij, rezultatet e procesit aktual të pranimit nuk janë të mjaftueshme. Qytetarët nuk shohin asgjë konkrete dhe ai shpeshherë është pre e burokracive. Ideja është që kur një vend të përfundojë negociatat në një zonë të caktuar, të jetë në gjendje të ulet në të njëjtën tryezë me vendet anëtare dhe të marrë pjesë në hartimin e politikave, por pa të drejtë vote, ka shpjeguar Falconi në intervistë. Kur bëhet fjalë për interpretime të ndryshme të pozicionit të presidentit francez, ambasadori kujtoi se Macron ishte shumë i qartë gjatë vizitës së tij në Serbi në muajin korrik, kur konfirmoi se premtimi i BE-s për pranimin e Ballkanit Perëndimor do të përmbushet, por në të njëjtën kohë ai tregoi se nuk është e vështirë të shihet se Bashkimi Evropian nuk po funksionon mirë, ka shtuar diplomati i lartë. Pentagoni publikoi më në fund pamjet e operacionit më të bujshëm që prej vrasjes së kreut Al-Qaedës Bin Laden. Në videon e operacionit që vuri në shënjestër kreun e shtetit islamik Abu Bakr al-Baghdadi janë censuruar lëvizje taktike, por duken disa nga momentet më të rëndësishme që çuan al-Baghdadin të veten në erë bashkë me të bijtë. Ushtria amerikane ka publikuar pamjet e para të sulmit në veri të Sirisë që solli vdekjen e liderit të shtetit islamik Abu Bakr al-Baghdadi. Filmimet i tregojnë forcat amerikane teksa qëllonin nga helikopteri mbi militantët e ndodhur në kompleksin ku fshihej kreu i ISIS-it. I rrethuar, al-Baghdadi vrapoi drejt një tuneli që nuk kishte dalje tjetër dhe kur pase nuk i mbetej rrugë shpëtimi, hodhi veten në erë. Bashkë me të nga shpërtimi vdiqën dhe 2 fëmijë, e jo 3 siç ishte raportuar deri tani, sqaroi kreu i komandës qendrore të ushtrisë amerikane, generali Kenneth McKenzie. McKenzie konfirmoi gjithashtu raportet e mediave se al-Baghdadi është varrosur në det. Mbetet e tij u konfirmuan përmes analizave të ADN-s. Në kompleks u kapën të gjallë 2 bashkëpunëtorë, nga të cilët zyrtarët amerikanë shpresojnë të nxjerrin të dhëna të vëra, të cilat i vinë në ndihmë forcave amerikane dhe atyre demokratike siriane me të cilat po bashkëpunojnë. Mendohet se përpara publikimit, videoja u pastrua për të siguruar se aty nuk tregohen taktikat e përdorura nga trupat amerikane. Apple lëshon një ultimatum për pajisjet që janë prodhuar deri në vitin 2012, të gjitha iPhone-ët dhe iPad-ët duhet të përditësojnë sistemin iOS deri të dielën, ndryshe rrezikojnë bllokimin e disa aplikacioneve. Përdoruesit e iPhone-ve të epokës së Steve Jobs mund të përballen me bllokimin e disa aplikacioneve të dielën nëse nuk përditësojnë softuerin. Apple sqaroi se një pjesë e pajisjeve iPhone 5, seria e fundit e iPhone-ve të mbikëqyrur nga vetë Jobs, do të ketë nevojë të përditësohet në versionin iOS numër 10.3.4. Pak të update, disa aplikacione të tyre përfshirë App Store, iCloud, email dhe kërkimi në web nuk do të funksionojnë. Problemet do të nisin pak përpara mesnatës së të shtunës. Shumë përdorues ndër vite e kanë pasur shqetësim për ditësimin e iPhone-ve me bateri të vjetra për shkak të problemeve të performancës. Disa prej tyre madje pretendojnë se kompania i ngadalson vetë telefonët e vjetër për të nxitur blerjet e reja. Apple i mohoi të gjitha pretendimet në mesin e një hetimi të nisur nga qeveria amerikane për këtë çështje në vitin 2018. Ne kurrë nuk kemi bërë dhe nuk do të bëjmë asgjë për të shkurtuar qëllimisht jetën e çdo produkti Apple, kishte thënë në aso kohë kompania. Ndërkohë, në këshillat e fundit thotë se është gjithmonë një ide e mirë që sistemi operativ të iPhone-ve të përditësohet vazhdimisht. Twitter nuk do të lejoj reklamat politike dhe kjo po ngjall reagime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 2 kampet që po bëhen gati për fushatën e zgjedhjeve presidenciale 2020. Twitter i planifikon të ndalojë të gjitha reklamat politike në mbar botën me argumentin se dërgimi i mesazheve të tilla duhet të fitohet, jo të blihet. Ndërsa reklamimi në internet është tepër i fuqishëm dhe shumë efikas, kjo fuqi sjell rreziqe të konsiderueshme për politikën, tha shefi ekzekutiv i kompanisë Jack Dorsey. Giganti tjetër i medjave sociale Facebook nuk pajtohet me këtë linjë. Themeluesi i tij Mark Zuckerberg mbrojti politikën e kompanisë së vet, duke thënë se në një demokraci nuk është e drejtë që kompanitë private të censurojnë politikanët apo lajmet. Vendimi për ndalimin e reklamave politike nga ana e Twitterit
ngjalli reagime të ndryshme në 2 kampet në Shtetet e Bashkuara, të cilat janë angazhuar për presidencialet e vitit 2020. Brad Parscale, menaxheri fushatës për rizgjedhjen e presidentit Donald Trump, e përshkroi këtë hap si një përpjekje tjetër për t'i bërë që të heshtin Trumpin dhe konservatorët. Ndërsa Bill Russo, zëdhënës i fushatës së kandidatit demokrat Joe Biden, tha se kur përballemi me një zgjedhje mes dollarëve të reklamave dhe integritetit të demokracisë son, është mirë që nuk triumfuan të ardhurat financiare. Ndalimi i reklamave politike nga ana e Twitterit do të fillojë të zbatohet nga data 22 nëntor. Panairi i videolojrave në Paris sjell fjalën e fundit të teknologjisë. Madje fëmijët kësaj radhe mund të krijojnë vetë një lojë dhe ta marrin atë në shtëpi. Në Paris çeli dyert panairi më i madh i videolojrave në Francë, i cili sjell veç të tjerash dhe konsolat më të shumë pritura të 2020-s. Eventi konsiderohet si rasti perfekt për të provuar lojra të reja përpara të tjerëve, për të takuar lojtar profesionistë dhe për të zbuluar mënyra se si ta kthesh këtë pasion në një dhunti të vërtet, thonë organizatorët. Është momenti perfekt. 2 muaj na ndaj nga Krishtlindjet dhe kemi gjithë këto lojra të reja e mjaft cilësore për të treguar. Është shumë e rëndësishme për ne, sepse sezoni festiv mbetet thelbësor për biznesin. Vizitorët ishin të entuziazmuar nga risitë e panairit. Kemi kaq kohë që duam të vim, sepse jemi adhurues të videolojrave dhe në shtëpi kemi plot konsola të vjetra. Pasionin ton ja kemi përcjellë edhe Rafaelit, që është 5 vjeç. Prindrit janë ftuar këtë radhë të zbulojnë një univers lojrash në një zonë që i kushtohet të kuptuarit të joshjes së fëmijëve ndaj videogameve. Madje për entuziastët e vegjël ka edhe një mundësi të re, të krijojnë lojën e tyre të cilën mund ta marrin në shtëpi e të luajnë në kompjuter.